Fyër tani, me gjithon drejt për drejt, ora është 8:37, jemi në dita jonë këtu na dy CNN. Dhe duke qenë se po fillojmë, po flasim për aplikacionet, Angela na tregoi pak se cilat janë ato më të përdorura, rrjetet sociale kryesisht, ju treguam për Tean, që është një aplikacion që tregon eventet kulturore në gjithë Shqipërinë, por tani shikojmë pak në anën e sigurisë, sa të sigurt jemi në rrjetet sociale që ne ndrojmë. Po është e vërtetë se është këmban alarmi e vazhdueshme kjo e rrjeteve sociale dhe shqetësimi më i madh ngrihet tek prindrit për fëmijët e tyre që ekspozohen gjatë gjithë ditës me materiale që janë papërshtatshme me kontente nga më të ndryshme dhe ne duhet të ndalemi sot pikërisht te kjo temë, folur pak për sigurinë për atë që i shfaqet fëmijëve në ekran. Për këtë arsye kemi një ekspert IT në studion e Dita Jo, nuk është hera parë që vjen këtu, është Tomi Kallandri. Mirëmëngjes Tomi. Mirëmëngjes, si jeni? Gjithmonë i trembemi këtij ekspozimit të fëmijëve, se tek të tjerët e moshat pak më të rritura dihet se si të manovrohet, se si të menaxhohet situata. Por kur vjen puna te fëmijët janë shumë delikate situata, sepse ata shohin këto shembujt që ne po i përmendim ditë pas dite, sidomos ky TikToku na është bër nga ngren, le ta themi, ha. Ja kemi harruar gjithë ato mirat që ka. Fëmijët në moshën 5 në moshën 6 vjeçare përdorin YouTube-in, fakt më shumë edhe po. Po, mendoja që YouTube-i ishte në shkollë që na tha Angela fëmijët e shënzën. Në vërtet ka shumë të drejtë. Pikërisht, kështu që ajo përdorin shumë YouTube-in dhe është një gjeneratë që përdor shumë edhe një aplikacion tjetër që ju ndoshta se keni dëgjuar ai që do Roblox, është një lojë. Unë kam dëgjuar shumë, por nuk e di se çfarë është. Është një lojë shumë e famshme që e përdorin të rinjt, e përdorin çdo individ në botë, po shumica janë fëmijët Roblox. Roblox, tani ajo nga është lojë pa personazhin tënd, po është me personazh avatar që krijon një personazh të tyre. Fëmijët ka bëruar në atë. Po, me fëmijë ka precedente sigurie etje me rast, sepse ka pasur raste që ka pasur edhe raste pedofilie dhe pedopornografie dhe brenda këtyre platformave që komunikojnë, sepse ti shikon avatarin e personit, po ti nuk e di se kush është mbrapa ti avatarit, kush rrezik. Pas avatarit, kur flasim për rreziqe konkretisht, çfarë duhet kemi parasysh? Domethënë, cilat janë ato që i kanosen më së shumti kësaj kategorie moshe? Nga rrjetet sociale. E para një herë unë them duhet ta nisim reverse diskutimin dhe duhet ta nisim nga prindrit, sepse prindrit duhet të jenë ata të informuar të dinë çfarë ndodhen në fëmijët e tyre në teknologji, të dinë të gjitha aplikacionet sot, duhet thuaj që nga TikToku, që nga Instagrami, që nga Facebook, që nga YouTube-i ka një family mode. E di që shumë prindër nuk e din këtë, dhe më thënë dhe unë e shohë shpesherë të këtë edhe nga prindrit, settings, por nuk besoj se e përdor njëri. Meta i quen Family Center, dhe shtojnë fëmijët e tyre brënda në aplikacion, ata nga profilin e tyre, dhe këta monitorojnë, atyri ju vjen notification, kë kam për friend. Pra vjen kjo, vjen si notifikim, pra vjen si notification, dhe i moshët 18 vjeqare, në momentin që fëmija mbush 18 vjeq, automatikisht akaunti shkëputë dhe delja në logari private. Të mbetemi këtu, me ndonë tom që mund të bëhet tek një fëmi sot nga, po e marë 15 dhe në 18 vjeqë, ta pranoj, le të themi këtoj që prindit i të di gjdo gjë, gjdo lëvizje që përna. Jo, a i nuk ti bisedat, por në momentin që do të akonë, a i nuk di me kë fletë, qa mua mbeti fletë, di kë ka shtuar friend, ku ka komentuar, e të mërade, që pra ka një informacion të përgjithë, një diskutim, një share, e të mërade, të pëse ne kemi parë shumë raste që të rindë janë zënë në për komente, dhe në pas share i ka të graduar për jashta social media, që që kjo është një mënyrë për ta paraprirë këtë gjënë, pëse jo, edhe WhatsApp-i, mirë do ishi që të kishe edhe një opcion tjilë për family, sepse ka shumë raste që kur po bjen pre të rriturit, jo më të rrinë që Tomi, si ngrihet alarmi, pra, cilat janë ato, se temi, detajet që një prind duhet të, se tu ashtë do të kuptoj që diçka nuk po shkon, që fëmija ndoshta po lundron në faqe që nuk duhet, ndoshta flet me njerëz nga duar. Të gjithë smartphone-ët, dy sistemet operative, edhe Android edhe iOS, kanë një kohë për të parë se sa kohë qëndronë në një aplikacion caktuar, sa kohë qëndronë në një website caktuar, sepse ka raste që më futen në për forume, në për etje më radhe, sepse të rinjt janë shumë të avancuar teknologjikisht. Dhe të shohin se sa kohë harxhon etje më radhe, dhe prandaj unë thash që duhet nisi nga prindrit kjo gjë. Në momentin që prindrit janë të pa informuar, atëherë është pothuajse e pamundur për të kontrolluar. Që fëmijët i ka qëndruar më shumë se ç'duhet në një aplikacion apo faqe. Që shikojnë që harxhon 6 deri në 8 orë në ditë
në smartphone, atëherë kjo është këmban alarmi. Mua më pëlqen ajo që ti the, duhen informuar prindrit, sepse me siguri fëmijët, flasin për fëmijë, që jam shumë e sigur që janë, për sa i takon informacionet teknologjike, shumë herë më të avancuar se prindrit. Ka shumë prindër që nuk dinë të hapin... Për fëmijët që janë moshën 15 vjeçare, që prindrit e tyre ndoshta janë pak edhe më të denj, që janë një brez tranzicioni, që nuk kanë shumë in me teknologjin, dhe do të nisim nga ta, ndoshta edhe ti trajnojmë në një farë mënyre, ti qëmë në përshkolla mbas diteve, qoftë edhe për të mësuar se si kuptohet edhe një mashtrim online, se ne kemi parë shumë raste që shumë të rritur kanë rënë prej këtyre mashtrimeve online me shifrat mëdha që të kam lënë një pasuri etj me radhë, vazhdon dhe kjo gjë funksionon dhe ka shumë njerëz që dërgojnë para këtij kushuriri që i ka lënë në Afrikë atje me radhë. Kur do të ketë telefonin në dorë një i ri, le ta themi, një adoleshent, një fëmijë se politikat e rrjeteve sociale si janë, janë vetëm 18 në dorë personal 13 plus është. 13 plus. 13 plus është. Por që e vërteta është që këtu edhe përpara 13 vjeç fëmijët janë me rrjete sociale. Deri në 13 vjeç gjithmonë duhet të jetë monitoruar. 13 vjeç ai mund të krijojë një profil personal, po deri para 13 vjeçë s'mund ta krijojë një profil personal. Mund ta krijojë një profil personal po monitoruar nga prindërit, nëse do krijojë një Instagram, prindërit mund t'ia Po pra, ja bëjnë prindërit të prindërit që ja krijojnë, ta ketë ja krijojnë një profil. Sepse me mendimin që do bëjnë kids influencer dhe mendojnë që derisa ai shkojë 20 vjeç do vazhdoj të jetë Instagrami, po u ka pushimet e mia që Instagrami do jetë më kaq trending edhe mbas 10 vjetësh. Se po shkojmë drejt AI, sepse kjo gjeneratë që po rritet që quhet Generation Alpha, që janë të lindurit pas vitit 2012 dhe deri në vitin 2024, 2025 lind gjenerata beta, është një gjeneratë që nuk e ka qef social media by default. Do më thënë, ka një prirje që mos dali vetë fizikisht, po tjetë, dhe përndaj një nga trendi, kështë jo loja që jo përmona pak bashkë të Roblox, ata kanë avatarin e tyre dhe shumica e tyre dhe shumica e tyre të rinjve kur kërkojnë dhuratë për kishlindje dhe kërkojnë dhuratë për avatarin dhe blinë rroba, shpata, gjëra etj. Pra do të postohet kur realiteti le të themi real që ne jetojmë, do të jetë postohet drejt një realiteti virtual. Kompanitë po hedhin miliarda sot drejt një për realitetin virtual dhe është pikërisht për këtë gjeneratën që kur shkoi. Po sa përgatitur jemi ne për këtë realitet, sepse ti flet edhe ne që jemi relativisht të rinj, na duket pak. Jo, dhe unë e kam dëgjuar pasi Tomin që është pro kësaj, e mbështet gjithë kohë. Po, gjithmonë ka qenë partizan i kësaj, po unë të më thuash mua, unë nuk dal dot kundar rrymës sepse është e pamundur për të dal kundar rrymës, por duhet ta adoptohemi për ta kuptuar më shpejt se si me mbijetun rrym. Si do të jemi ne mbas disa vitesh në fakt? Si do të jemi? Tani këtë gjë unë po tentoj të bëj një parashikim. Shumica kompanive duke filluar që nga Facebook që po hedh miliarda edhe çdo vit për virtual reality, Apple-i, Facebook-a John Dikute 14 deri 20 miliard dollar vetëm për virtual reality, 20 miliard dollar flasim GDP-ja e shtetit shqiptar. Dhe edhe Apple-i me Apple Vision-in që do ta spostojë gjithë të botën digitale në një botë virtuale që është pothuajse si realja, sidomos në Apple Vision, nuk e di a keni pas rastin ta shikoni. Për të zhdukur këto barierat e shteteve e tjemë radhe për të bërë botën një këshu një single state. Një fshati gjithë, një fshati ma. Për të rikëtyre edhe njerë këtyre rëzicjeve që nga ka nosën nga rrjetet sociale, cilin shë si rrjet social më të rëzikshëm për fëmijën? Tani, varet se qa ta kërkojnë, qa interagojnë, sepse duke qenë që rrjetet sociale... Jo, letimi realist, edhe në YouTube ti mund të shohë gjëra që nuk lejohen. Duke pasur një problem tjetër. Ka një politikë pak më strikte. E ka YouTube politikë më strikte, por duke qenë që nëse në gjithë Evropën ka një YouTube Kids, në Shqipëri nuk funksionon YouTube Kids. YouTube Kids. Për të monitoruar këtë aktivitetin dhe ka është një aplikacion. Nuk funksionon se privacy policy, content copyrightin e të mërat, funksionon vetëm Bashkimi Evropian dhe duke qenë ata prirën për të parë content, unë kam pasë shumë raste që me fëmijë dhe mi, kam parë shumë raste që ka qenë content që jam impresionuar si ka mundësi në YouTube kylloj content. Kështu që, sepse ka njërës... Pra content për të rritur? Content për të rritur, content me vrasje, me konflikte, të jemë rratë. Dhe sot ka njërës, sepse duke që YouTube është aksesuar nga gjithë planeti, ka njërës jo vetëm për të kryuar engagement, postojnë që të munden dhe vetëm që akaunt e tyre të shkoj viral. Po nëse të pysim, Tomi, duke që nëse ne që gjithë kemi në mos aparatët tonë
pra telefonat tonë, kemi iPad-et, apo kemi kompjuterat që ulemi edhe punojmë. A ka ndonjë, le të themi kështu, një manual të vockël në mënyrë që ne të lundrojmë sa më të sigurt? Për shembull, çfarë duhet të kemi parasysh nëse hapim me zëm Facebook-un apo Instagramin në kompjuterin tonë, që është një kompjuter i zyrës, i lidhur ndoshta me gjithë rrjetet apo që mund të ndikohet edhe nga të tjerë, pra ka diçka që ne duhet të bëjmë, do të ndryshojmë pasordin më shpesh, duhet të çlogohemi sa herë që dalim apo ta lëmë të hapur dhe të bëjmë. Si duhet të ruhemi? E para njëherë ka shumë problematika, por në momentin që jemi në një rrjet të mbyllur, është probabilitet i ulët që mund të akërohemi, patjetër nëse është një link aty dhe thotë ti do bëhesh milioner dhe ti vazhdon të klikon në plotson e ti më radhë se ti marr gjithë atë. Ti ka ardhi pako nga posta dhe ti vendos edhe kartën dhënë aty e ti më radhë. Vjen mesazhi nga banka që ti ke marrë gjithë. Rastet që gjyshi afrikan të kalon një pasuri të madhe. Fantastike. Kështu që edhe prandaj përmendëm edhe prindit çfarë që duhet trajnohen, por çështja e sigurisë që tregojmë prapë te fëmijët, duke qenë që më i përdorshëm është mobile, po përdorin edhe laptop. Laptop minimalisht duhet të kemi një antivirus ose sistem sigurie që kushton diku te 60 deri në 90 dollar në vit që monitoron e kalon gjithë device-in në child mode, nuk kapen faqet caktuara, nuk në momentin që diku në një artikull përmendet një fjalë e caktuar, nuk hapet fare artikulli etj me radh, kështu që këto gjëra unë sugjeroj që të përdoren sidomos kur janë fëmijë mbi moshën 10 vjetë që fillojnë dhe janë shumë hiperaktiv dhe shumë më të zgjuar se prindit e tyre online. Kjo është çështja. Po TikTok-un, Tom, si është të ketë ndryshuar realitetin shqiptar, pak më tek fëmijët, le të themi, mos kalojmë pastaj tek adoleshentët e triturit. Shiko, se ndonjëherë duket sikur social media po na vret fëmijët, po na shkatron shoqërinë. Jo, unë që të kuptojmë jam crowd time, jam pro, ëh. Por që patjetër që çdo njeri sheh që reagon më shumë. Normalisht shumica e këtyre personazheve ty edhe mund ndoshta të ndani në feed, por që në momentin që ti reagon mbi këto personazhe, por jam kurioz, niveli i ta them tro çfarë, i idiotëve, i budallënjve që dalin atje në TikTok është njësoj si në Shqipërinë në gjithë vendet e botës? Parimisht po. Ha? Po. Me sa duket. Pse kam përshtypjen që këtu janë më shumë? Jo, ka dhe një problem tjetër që TikToku nuk e njeh gjuhën shqipe. By default, digital artificiale. Aty mund të abuzohet më shumë. Dhe aty mund të abuzohet më shumë dhe po të shohim edhe në Itali, ato accountet më viral janë accountet që vinë nga usera që janë nga Napoli. Se ka një theks tjetër e të mëra dhe AI nuk ka rinë të kapi dhe aji videot atyre bëjnë virale, sepse momentin që TikTok nuk kupton gjuhën, merë i jep probabilitet, i jep akses probabiliteti për ta bërë video virale, lajkeve dhe komenteve, edhe kështu që e qonë virale video. Sa mund të, le themi, të monitorohet TikTok-u, sepse ka parasysh edhe një iniciativë të AMS, të Agjencisë së Mediave Audiovizive. E kam thënë për para AMS, të kam thënë që në shkurë të mëmë. Pra me idejnë për të kontroluar TikTok-un, për ta monitoruar deri diku, po problemi është si, sepse kam parë që ata kanë thënë ne nuk kemi instrumenta për ta kryer deri në fund emision. Po shumë mirë që nuk ka, sepse ndonjëherë një fije hollë ndan lirinë nga censura pastaj. Jo, mund të jetë, sigurisht. Pozitiv është fakti që AMA e ka hapur faktin që userat mund të raportojnë në temerat, dhe kjo është gjë pozitive që përdorusit e social media kuptojnë që është një autoritet. Pra, duhet të raportosh, po, pikërisht, në këtë mënyrë ndoshta dhe mund monitorohet. Kjo është po duhet të raportosh të AMA, jo të TikTok-u. Do të marrësh linkun e videos dhe të shkosh te. Ne kam hapur për shembull faqen e AMA-s këtu dhe thotë ka 232 ankesa të ardhura. Që janë shumë pak për opinionin tim. Po, shumë pak. 77 janë në shkeljet ligjit, 13 video janë në shqyrtim, 64 janë hequr. Dhe këtu thuhet për akte dhune, për gjuhë urrejtje, për shkak të orientimit seksual, po për TikTokun, konkretisht për TikTokun, për urrejtje fetare, për pamje veprash penale të tjera me radhë. Pra, ka një lëvizje, po bëhet diçka. Është pozitive, për të vetëm gjë që sepse TikTok-u duke qenë që edhe një kompani kineze nga pas, dhe i ka qef do bashkëpunimet me shtetet, por që mua nuk më pëlqen kur... Ama, a i është pozicioni që duhet mbaj dhe nuk është pozicioni që të ketë akses dhe të fshi të bëjt që do dhe gjëje, sepse do njëherë ne povim drejzjedjeve dhe ndoshta mund të akthej këtë gjë në një censur për opozitën e re e tjemë rrë. Kanë blokuar fare, i kanë vën kyçin TikTok. Unë vi për shumbull nga një eksperiencë e fundin nga India, ku ti të doje të futeshe në TikTok, nuk futeshe dot. E kështë pa mundur. Këtën, pëstaj radikalet në këndë vështribin të ndihë, mune dikte.
Ka vende, fakt në Bashkimin Evropian janë shumë skeptik. Dhe lufta e madhe po bëhet në Shtetet e Bashkuara. TikTokut, po gjithashtu. Lufta në Shtetet e Bashkuara është bërë për shkak të zgjedhjeve që janë në Shtetet e Bashkuara, sepse kanë hallë që TikTokun do mbaj krahun e një apo një tjetri. Jo, po del Trumpi çdo ditë po thotë më ndiqni, më suportoni se kam tani mbështetje të madhe në TikTok. Pikërisht. Kështu që TikTokun votoj mua, thonë. Edhe kjo është dhe kjo është sfida, por që besoj se është ana sjellta kush do TikTokun. Por që është çështja politike në fund fare, edhe social media atje më radhë, se një por që në me kyçit. Më duket në fund të fundit. Por që edhe në Indi nuk e besoj është në gjithë shtetin, besoj në të paktën në Delhi që isha në kryeqytet, nuk kishte fare akses, nuk e hapi dot aplikacionin fare. Nëse do flasim pastaj për TikTokun, le ta pranojmë që nuk është thjesht një çështje aplikacionesh. Por është edhe shumë madhe, 1.4 miliard. Nuk është thjesht çështje aplikacionesh, por është një luftë e ftohtë brenda që bëhet atje midis Kinës edhe shumë vende tjera, kështu që shkojmë për teksa. Por Tom, nuk do të lëm të shkosh, pa na thënë diçka edhe për iPhone-in e ri që ka dalë, pa me faqen tonë. Sepse dhe u prezentua iPhone i ri, pra 16, me gjitha facilitetet e reja. Edhe këtu kemi një Apple Intelligence që është dedikuar, që me sa duke të rivalizon dhe ridiku ChatGPT, apo jo? Më falë, janë të ndarë, kanë... Rivalizon Samsungun. Dhe interesante është se gjithmonë janë ata që thonë, ore, qëta bleun se njësoj është skasin që të reja, janë ata që me si presin vishtatorit që shkojnë të marin iPhone-in e ri. Shiko, ky besoj që është iPhone telefoni që do t'i mbjetoj më shumë kohë, sepse është by default me inteligjencë artificiale. Në Shqipëri ndoshta vjen pas vitit 2026 për shkak të privacy and policy të Bashkimit Evropian që do të deklarosh çfarë do lloj gjëje të kuptoj se këto dhëna procesohen në një server në Amerikë apo është një server në Europë etj. Me radhë. Por që u kuptua qartë azi që iPhone-i po shkon drejt drejt videos, duke qenë që shumica e content creators përdorin iPhone-in për bërë video, madje kishte shtuar edhe një buton vetëm për video të apasionuarit e videos, që ti mund ta zoomoje me këtë butonin e temar. I mirënjohur Drake kishte xhiruar videoklipin The Weeknd. The Weeknd kishte xhiruar videoklipin e tij në të fund muzikor me iPhone 16. Nëse ka bërë Weeknd tani, një opsionet ishte 4K 120 frame për sekond dhe pra do të ketë cilësi natyrisht shumë të lartë. Patjetër, po që e gjithë fokusi i këtij iPhone-i, sëmund 16 Pro-ja, ishte video focus që ti të bëje makro foto e të merat. Po shqetësohen operatorët e studios tonë. Po do të regjia tjetër do jetë me iPhone. Jo, ne një pjesë të mirë në fakt i kemi gazetarët punojnë kështu, fikësh me telefon. Po gazetarët janë bërë mobile journalist. Po sepse gjithçka është nëse. Po mirë, me kuriozitet është në këto minuta që na kanë mbetur të dim çfarë ka të re, çfarë tha iPhone-i për këto facilitetet e 16. Përveç se u prezantua iPhone-i, u prezantua Apple Watch e ri, 10-a. Po, u prezantuan tre modelet e reja të kufjeve. Dhe u prezentua iPhone 16 normal, që i shtua kjo botoni që e bën silent, u zhduk fare, edhe të 16, sepse ishte të 15 Pro-ja, po të 16 nuk, të 15 nuk ishte. Pastaj teknologji shumë teknike më pas, Wi-Fi 7-ën, 8 GB RAM, Apple Intelligence që ti mjafton me këtë butonin e videos e hap edhe i skanon një produkt e tjemë radhë ose skanon një ekuacion që je duke bërë dhe t'jep zgjidhjen e ekuacionit që je duke bërë. Në editimin e fotove pash diçka që është editimin e videove dhe editimin e fotove me inteligjencë artificiale mund të zhduket e të modifikoj, kështu që ekran pak më i madh se është nga 6.7 inch në diagonal, ka shkuar 6.9 inch në diagonal. Pastaj çmimet do të besoj do të jetë ai çmimi klasik i iPhone-it. Çmimi ishte më i ulët se nga gjithë iPhone-et e tjerë, në fakt po. Po, sa më shkoi. Sepse fillonte nga $1200 versioni 256 giga, ndoshta është një tentativë e Apple-it për të shitur sa më shumë, sepse e gjithë kjo Apple Intelligence, si ne e përmendim, është një big data shumë e madhe dhe kjo big data duhet trajnuar sa më shpejt që t'japi rezultatet sa më të mira të versioni arshë. Her pasere, unë sho lajme që tregojnë se iPhone-i do të shkoj edhe drejt modeleve të Samsungut, sho ato me palosi. Tani, kjo është një lloj strategjie për t'i ngritur të dyja bashkë për t'avancuar për para, se nuk e kuptojnë. Kjo, Apple-i është folur... është folur shumë herë, po Apple-i nuk e ka bërë, sepse shumicën e patentave të atij ekranit i ka Samsungu dhe po mirë, me që prekëm pak iPhone-in, le të themi diçka, më na tomin pak minuta, edhe për Samsungun do të ketë të reja ndërkohë tani sepse kemi parë që gjithmonë ecin paralel, nëse dalë iPhone i ri, Samsungu është pas nëntorit pritet të dalë versioni i ri, që do jetë i versionit S25 Ultra.
Okej. Kështu që dhe ai do të jetë pas nëntorit ose fillimi i vitit. Me siguri. Kështu për pak është edhe pasionuari elektorati i Samsungut, ë? Është elektorati i Samsungut, po edhe Shqipëria, por që duke qenë që është një luftë shumë e madhe, duke qenë që kori i Samsungut është Google brenda dhe e gjithë sfida është në AI tani, domethënë telefonat tanë po bëhen më të përgjegjshëm se ne, kështu që ndoshta edhe prandaj ishte më ulët se dua ta ripërmend prapë, sepse sa më shumë njerëz të përdorin këtë Apple Intelligence ose një ChatGPT, aq më shumë perfeksionohet kjo gjë dhe në të ardhmen kjo do të ecë përpara pastaj. Fitomi tani do shkosh 7 marsh sa dali ajo. Jo, absolutisht. O kam një kështu një 3 vjeçar që ndoshesh do të vi. Shohësh pak më shumë diferencë nga njëri tek tjetri. Mirë, Tomi, shumë faleminderit që ishe me ne, bisedon me